Gjatë një takimi në Varshavë me presidentin Andrzej Duda, zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur sisteme raketore në Poloni, të cilat do të mbrojnë çdo centimetër të territorit të NATO-s. Sipas Sky News, Harris tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të japin 50 milion dollar shtesë ndihmë humanitare për Ukrainën. Vendimi për vendosjen e raketave Patriot në Poloni vjen pasi Rusia u kërkoi vendeve të Bashkimit Evropian dhe NATO-s të ndalojnë armatosjen e rajonit me mbrojtse pasi diçka e tillë përbën një kërcënim për avionët civil. Raketat Patriot janë raketat tokë-ajër të përdorura nga forcat e armatosura të SHBA-ve për të shënjestruar predhë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.